Mjekët e spitalit të Durrësit kanë dalë në protest për dhunën e ushtruar ndaj kolegut të tyre, Gerald Koka, dy ditë më parë. Mjekët protestuan jashtë ambienteve të spitalit të Durrësit dhe kërkuan mbrojtje 24 orë me polici. Mjekët e spitalit rajonal të Durrësit kanë dalë në protest mëngjesin e kësaj të hënë duke u solidarizuar me kolegun e dhunuar dy ditë më parë, Gerald Kola. Mjeku u godit nga familjarët e pacientit teksa ushtronte detyrën e tij në repartin e urgjencës në spitalin e Durrësit pas një konflikti mes dy personave që ishin të dehur. Mjekët thonë se ndjehen të kërcënuar çdo ditë. Më bledh këtu për të solidarizuar me kolegun tonë i cili u dhënu në detyrë. Kërkojmë që të rriten masat e sigurisë në spital, sidomos në shërbimin e urgjencës. Do të donim që të ishte e pranishme policia e shtetit 24 orë të paktën në shërbimin e urgjencës, mënyrë që edhe ne ta kryejmë detyrën të qetë. Ne kërkojmë që të kemi mbrojtje, që të sigurohemi të jemi të mbrojtur sepse po ushtrohet dhunë çdo ditë nga qytetarët kundrejt mjekëve. Mjeku është një aset dhe duhet mbrojtur. Ne jemi për të bërë shërbim dhe jo për të dhunuar. Mjekët e Durrësit kanë pezulluar punën për një orë, teksa kërkojnë mbrojtjen nga strukturat për të ushtruar detyrën. Gerald Kola ndërhyri për të shuar sherrin mes familjarëve dhe u qellua me tullë në kokë nga njëri prej tyre.